Lori Kafe, veç ty të dua. Lori Kafe, jam dashuruar. Bravo. Pa i kënohet Geri do... Për një zë të mrekullueshëm. Unë nuk jam tu këndu Gerti, unë jam tu këndu te televizori edhe te kamera, edhe te gjërat që njerëz për ma dëgjon edhe unë kur flas nuk flas për ty, për ty, për ty, për ty, për ty, për ty, unë po fol për njerëz, për të vetëm për Gertin, për Gertin, për shqiptar, të gjithë, për ju. Faleminderit. A çka ka? Faleminderit. Je ke Ina, je tu i hyp në shpinë për Jo, më se s'kam punë Inën fare. Jo, po ja, e zune pra venin personal. Ina ka gojë vet fol. Ina flet. Fol vet. Inën keni halli ju. Po mirë rri pra ç'a them. Ti isha unë ç'a s'kishte ba te produksioni direkt. Jo. Atu më prek, atu më ba, atu Po normal se e ka thonë. Nga unë e preta një ajo këto. Për tjerë nuk bën, Ina. E ka thonë. Tjerë janë okej, e? I ka dhënë mendimin fare, e ka dhënë mendimin që ky na ndjek edhe nesër, Ina, hajt, edhe nesër. Kështu që kjo vazhdo ta ndjekë. Po ç'ke më ka jetë punën e saj edhe tash. S'e ngacmoj fare Inën në atë pikë. Është në vendin e vet dhe nuk më prek fare. Bravo. Ja. Ta dha përgjigjen, ta mbylli gojën, ta mbylli gojën. A s'i ke la çorap mi? Gojën ta mbylli. O njeri, na s'kemi larë, se për me la, se s'kemi mo krejt, se s'kemi buxhet, se s'jemi pa lek. Po Një muaj, një muaj kam mbajtur pa larë. Aman mi. Një muaj. Pse ti laj Gertin, se ka thënë mu që e ka pasion. Larjen e rrobave. Po jo, mos i laj ndonjëherë, i mbaj pa larë gjithë kohës. Po pse më tash po ta Gerti bë kafe, pastron kafe, nëse do më i dhën punë tamam. Gert njeri. Nuk i le, nuk i le filxhanat siç i len Tani, unë i pastroj orë minut. A, Toni, Toni i len filxhanat. Bono tha, jam për grupin HPK. Vetëm kur pap hapi Bono filloi ta hante. Jam i kënaqur unë. E din publiku kush ha kot e kush ha plot. Ja ti ha kot i pari fare. Ta janë grupi PPL, jo grupi HPK. I pari. PPL e kanë grupin. Unë Edhe sekretari unë kam qejf që të merren robt me njerëz të duhun. E kur robt hupin në debate, je i zhgënjyer shumë. Robt duhet me ditë. Qejf për Gerti për me dal nga loja. O Gerto, bëj një pyetje se ti je çik kështu. Ti je si quhet njeriu, sa mirë, je më logjik, je më logjik. Si quhet njeriu që digjet për dashuri, i djegur për dashuri? Oh, e do në anglisht. Po, po si ka mundësi? Sucker for love. I but 53 vjeç, merr këshilla nga i but 40 vjeç. Edhe njëherë? Lëpirs dashurie. Ah. Unë të paktën nuk kam frikë dal nga shtëpia se të degjeneron si puna jote, që them unë më man gruaja mbledh, se jam i degjeneruar themi. Ja ku është? Lëpirs. E dëgjove? Ti më mban gruaja mbledh sepse unë jam i degjeneruar. Ai është njeri që unë jam problemi the ke familja ime. Nuk e shet shpirtin ai për i copë dashuri. E ke thënë ti, unë jam i degjeneruar. I ky gimba. Ku e di ti se ku e di ti për atë punë? Dëgjove, po po. Kur e ka thënë? E ka thënë, kur ka qenë duke bërë muhabet me mu. Ça thua? Kështu që sucker for love Gerti, Gerti po ti, po ti e pas e zakon me vërtet. Edhe të bëft mirë. S'pas kam faj unë. Po. Hajde, hajde, kështu të ka thënë, ë? Si të ka thënë, më lidh gruaja? Thank you, faleminderit. Ja, ja. Se ça të keqe ka me të lidh gruaja? Jo, më jo, po të mundohem me kuptu se ke... Po, jo. Po të lidh gruaja, do të si burrë, po të mirë. Që të mirë ka? Për me të.